O bir. Që nisin jet, jemi coptum. Patricia që hersh më bat. Këtë të premt, PIS TV prezanton reportajin për qytetin verior të Kosovës, Mitrovicën. Një qytet i njerëzve durimtar, me kultur e tradit të lasht. Si shprehen qytetarët për Mitrovicën? O gjenet, o ma mirë, nuk di mo, që shpirtin? Mitrovica është një vend që i bab e babgjysh e katra gjysh për këtë vend këna liftue, po ne ka dhropue i kiqë. Mitrovica, pa qef me ditë, është zemra e shqiptarizmit. Çfarë ndodhi para 13 viteve me faltoret e saj? E gjithashtu do të përmendet edhe çështja e urës magjike, që ka ndarë këtë qytet në dy pjesë. Në ndiqni të premten, pre orës 20. Reportaj për Mitrovicën.